Haydi son tekrar boş koy, taşım vaut ya yaşoy. Dübül bül akuen oy, de gündek selam nasoy. Haydi son tekrar boş koy, taşım vaut ya yaşoy. Haydi haydi son tekrar oyna, dini her pır haya boyna. Dübe zoti yuve koy. Memisiye tayuş kor. Haydi haydi son tek noyna. Dini her fırhaya boyna. Dive zoti yuve kor. Memisiye tayuş kor. Haydi more zonde. Haydi titu ikeş. Deşate zandriş. Saç kolay meydeş. Haydi more zonde. Haydi ti tu ikeş, peşate dandriş, saç kolay meyveş. Rabbil içer otkot, nabiyon mayniş ot, sakra tokra uyvetmi, fakirin modyon duri. Haydi haydi son tek doyna, yine fırhaya boyna, yüve soti. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala muselina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmein. Të ndëruar vëllezër e motra, të ndëruar besimtar të besimit islam dhe ju të tjerë të pranishëm që me prezencën tuaj ndëruat këtë manifestim i cili mbahet me rastin aktiviteteve të muajit të Mevludit, ditëlindjes së Muhamedit alayhi salam, që organizohet nga Këshilli i Bashkisë Islame në Viti në bashkëpunim me shoqatën ndërkombëtare, humanitare e kulturore nga Stambolli që vepron në komunën tonë. Ky manifestim shënon muajin e shenjtë të ardhjes së më të dashurit tonë Muhamedit alayhi salam. Shkëndijës se Zotit Gjeleshanu Hu që e tërgoj për të ndjerë popullin nga esira në dritë, nga besimit e kota në besimin e vërtet. Të ndëruar të pranishëm, këtojmë Zotri në gjatë sadikun që të dalë para jush dhe të shkëqis pjesën nga Kurani familarit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد
Mm-hmm.
في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين صدق الله العظيم. Në vazhdim, ftoj kryetarin e bashkisë islame në Viti, zotëri Muhammed Zuka, që me një fjalë rasti të përshëndes të lirin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wasahbihi ecmain. Të nderuar pjesëmarrës, së pari dëshiroj që në emër të këshillit të bashkisë islame të Vitis, dhe në emën timin personal të përshëndes antarët e kryesisë e Republikës së Bashkisë Islame të Kosovës, Ahmet Sadriun, Magjisi Farusha e Gjepin, si dhe Kasim Gërguri. Pastaj, të gjitha institucionet e arsimit, përfaqësuesit e familjeve të dëshmorëve, përfaqësuesit e partive politike në Viti, po ashtu përshëndes përfaqësuesit e shoqatës ndërkombëtare, kulturore dhe humanitare nga Stambolli, përfaqësuesit dhe fetëmijëlirë të tjerë, si që janë nga Këshilli i Bashkisë Islame të Gjilanit, si dhe Forumi i Gruas, si dhe të gjithë ju që jeni prezent në sallë. Ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë manifestim qendror të shënuar me rastin e lidhjes së pejgamberit tonë të madh Muhamedit alayhiselam. Njëherë shpallë të hapur këtë manifestim dhe ju uroj këtë fest dhe Zot ju shpërbleft me të mirat e tij. Stoj një nga përfaqësuesit e kuvendit komunal të Vitis në Shosh Shazanës. Pasi që ata nuk janë prezent, atëherë shkojmë. Në emër të Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, ftojmë profesor Ahmet Sadriu të marrë fjalën. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وتم تسليما أما بعد نفلم فلندرون اللهم جل شانه صلوات السلامة درقوين بيامير تفوند محمد عليه السلام سيدة جث شوق أصحاب جثة تورج انديكم بسوان روغنتي i nderuar i kryetari i Bashkisë Islame këtu në Viti, të nderuar koleg, efendiler, të nderuar përfaqësues të Kforit këtu që jam, të nderuar xhamatli, vëllezër dhe motra. Kam nderin dhe kënaqësin që t'ju përshëndes në emër të miftiut të Kosovës, nëjm efendim të Rënava. Njëherë t'ja uroj këtë fest me rastin e përkujtimit të lindjes se Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, figurës më të shëndërëshme të njerëzimit, personalitetit dhe njeriut më të dashur që Allahu Gjellëshanu krijoj, dhe personalitetit më të dashur të mbarë njerëzisë. Ne sot me këtë organizim, me rastin e përkujtimit të kësaj figure, i bashkangjitemi radhës apo vargut të gjithë atyre të cilët në të katër anët e globit sot të ubohen dhe festojnë dhe përkujtojnë këtë personalitet, i cili
erdhi për të shpëtuar njerëzimin, i cili erdhi për të nxjerrë njerëzimin nga hënera dhe për ta udhëzuar dhe drejtuar në rrugën e vërtetë. Prandaj sot, në këtë rast, të gjithë besimtarët e besimit islam anëkën botës e përkujtojnë këtë personalitet. E përkujtojmë edhe ne sot në Kosovën tonë të lirë. Por, nuk në mbetet që vetëm ta përkujtojmë në njërën formale, por nga ne kërkohet që ne ti përgjigjemi këshillave të ti, udhëzimeve të ti, dhe ato t'i jetësojmë dhe t'i praktikojmë në jetën tonë të përditshme. Kështu ne mas mirë ti do t'a përkujtojmë këtë figurë kaq madhështore, këtë personalitet që Zoti Gjeleshanu e dërgoj që njerëjun t'a nxjerrë nga humnera dhe t'a udhëzoj në rrugë të vërtetë. Prandaj, t'a përkujtojmë duke i praktikuar urdhrat e ti, udhëzimet e ti, këshillat e ti të cilat thrasim në rrugë të vërtet, thrasim në largim nga ajo që është amorale, nga ajo që është nevoreçme, nga ajo e cila e shëmton këtë personalitet, këtë figur, kaq të përsosur që Zoti Gjeleshanu e krijoj dhe dërgoj me këmës të veti në tokë. Ti jetësojmë ato këshilla kuaj në porosit, vëllazërim në mes të njerëzve, paqë, tolerancë, mirë kuptim, jetë të përbashkët, të cilat kërkohet që ne sot këto t'i kemë parasysh dhe në Kosovën tonë të lirë, ti jetësojmë, të bashkjetojmë edhe me ata të cilët deri dje ndoshta na kanë djegë dhe na kanë përsekutuar. Por islami gjithmonë thret në vlazrim, në afrim, në bashkim, në tolerancë. Këtojnë këshillat e të dërguarit të Allahut Gjeleshanu. Dhe nga ne sot kërkohet që këto të jetësojnë. Dhe pa dyshim se mas mirë ti në këtë formë do të përkujtojnë këtë personalitet, këtë figurë i cili përmendet anëkënd globit të kësorë. Dhe përkujtohet për shëmbëlltyrën e ti me të mirë që Zoti Gjeleshanu dërgoj dhe krijoj dhe njëherë në njërzimin. Edhe njëherë në fund që mos të marrë nga programi, juaj që keni përgatit, ju përshëndes dhe ju uroj që këtë fest ta kalojmë ashtu më së mirti, duke përkujtu dhe i praktiku dhe zbatu urdhat Allahu Gjeleshanu dhe të dërguarit e ti, edhe një herë gëzuar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Stojë me Zotin Sehat Murina, përfaqësues i shoqatës ndërkombëtare humanitare kulturore në Stamboll. Assalamu alaikum. Të ndëruar të pranishëm, të ndëruar efendiler dhe ndëruar këfar. Unë në emër të shoqatës ndërkombëtare humanitare dhe kulturore Istanbul, ju uroj ditëlindjen e të dërguarit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Një prej porosive që na ka dhënë i dërguari i fundit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është: nëse mendon pasqiriti mbillen një farë, nëse mendon pas 10 viti mbillen një fidan, nëse mendon pas 100 viti edukon një njeri. Kjo është një prej porosive që ne si musliman duhet të ndjekim. Unë vetëm dasha këtë porosit ja thëmë dhe duke në emër të shoqatës tonë dëshiroj një fest sa më të mirë dhe me këtë program që ju edhe të kënaqeni. Ju faleminderit. Selamu alejkum. Në vazhdim me një kumtes para jush paraqitet kryemomi i bashkësisë islame në Gjilan,
si dhe profesor në medresin e Gjilanit, Zotri Agim Hyseni. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel mursalin. Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Të nderuar të praneshëm, Muhammedi a.s. u lind me 12 Rabiul Awwal, 20 prill 571. Baba i tij ka qenë Abdullahu i biri i Abdul Muttalibit, kurse nëna e tij ishte Eminja, bija e Vehbit. Muhammedi a.s. rrjedh nga familja e ndershme Beni Hashim, e fisit të shquar Kuresh, pas ardhës së Ismailit a.s. të birit të Ibrahimit. Dy muaj para lindjes së Muhamedit a.s., baba i tij Abdullahu, duke u kthyer nga Siria ku kishte shkuar për tregti, u smur dhe vdiq. Lindja e djalit e Eminës, që e një gëzim i madh dhe ngushëllim për të dhe Abdul Mutalibin, që ishin tepër të pikëlluar për vdekjen e Abdullahut. Kur i mbushi Muhamedi a.s. 6 vjet, Eminja shkoi me të në Medinë për të vizituar varrin e Abdullahut, por në vendin e quajtur Ebva u smur Eminja dhe vdiq. Kështu që Muhamedi a.s. mbeti jetim pa ba dhe pa nën, në kujdesin e gjyshit të tij, në moshën 8 vjeç i vdiq edhe gjyshi Abdul Mutalibi, duke i lënë amanet të birit e Butalibit që të kujdesej për Muhamedin a.s. Në moshën 25 vjeç u martua me Hatijën. Besimet e kota dhe jetesa e degeneruar e popullit të tij çdo ditë më tepër brengoste shpirtin dhe ndërgjegjen e tij. Duke ju apruar moshës 40 vjeç, i shtoi dëshira për të kaluar në vetmi. Ai merrte ushqim me vete dhe shkonte në periferi të Mekës në shpellën Hira, ku qëndronte nga disa ditë duke medituar dhe duke e lutur Allahun xhaleshani. Në muajin Ramazan të vitit 610, derisa ndodhej në shpellën e përmendur, ju shfaq Gjibril a.s. me leku që u ka sjellë shpallin të gjithë pejgamberve dhe me urdhër të Allahut xhaleshanu i ja komunikoi ajetet e parë të surës Alaq, lexo me emrin e Zotit tënd i cili i krijoi gjithësinë. Muhamedi a.s. ishte përgjigjur se nuk dinte të lexonte. Pas përsëritjes 3 herë nga Gjibrili a.s., Muhamedi a.s. u çudit nga kjo ndodhje jashtëzakonshme. Po kur doli nga shpella, në qiell buri re Gjibrilin i cili i tha: O Muhammed, unë jam Gjibrilin, ndërsa ti je pejgamber i dërguar i Allahut. Muhamedi a.s. ishte dërguar nga Zoti për të përmbushur një zbrastir të krijuar nga shtrembërimi i urdhrave të Zotit nga popujt të ndryshëm. Të gjithë profetët kanë ardhur me të vërtetën hyjnore që është specifik e unitetit. Për këtë arsye, Muhamedi a.s. ka thënë: fjala më e lartë dhe e vërtetshme e thënë prej meje dhe prej të gjithë profetëve të ardhur para meje është fjala që përmblidhet në këtë shprehje: La ilahe illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut, një të vetëm e të pashoqë. Si plotësues i kësaj feje të Zotit, Muhamedi a.s. i afrohej njerëzve me butësi, urtësi dhe këshillë të mirë. Lidhur me këtë Kur'an i shprehet kështu të dërguarit: Ti thirr në emër të Zotit tënd me urtësi e këshillë të mirë dhe polemizo me ta në formën më të pëlqyeshme. Me fjalë të tjera, atë që kërkon Allahu nga Muhamedi a.s. gjatë misionit të tij si pejgamber është që t'u akumtoj njerëzve mesazhin hyjnor me urtësi në mënyrën më të butë dhe me një stil bindës. Kumtesa profetike e tij kishte vetëm një kuptim: t'i fusë njerëzit në rrugë të drejtë. Ftonte zemrat me anë të provave të pamohshme të Kur'anit për të bërë njerëzimin që të kuptonte lumturinë toksore të amshuar, për t'i lidhur pas Allahut zemrat e shpërndara e për t'i orientuar ka uniteti, për të vendosur ekuilibrin e tronditur midis njerëzve dhe barazinë e shembur, dhe për të ngritur edhe njëherë drejtsinë hyjnore universale, për ta lidhur sigurinë e nderit, pasurisë dhe gjeneratës me parimet e shëndoshme. Duke e kryer këtë detyrë, ai do të drejtojë mendjeve, zemrave e shpirtrave të njerëzve, po u afrekur ndjenjat, tamam në përputhje me parimet hyjnore, nuk ka detyrim në fe, është ndarë e drejta nga e shtrenjtë. Forca e profetit dhe pushteti i tij shpirtëror ishte jashtëzakonshëm ndaj çdo njeriu që takonte. Kishte moral të lartë që i frinte në çdo hap të ndërmarrë. Ai ka thënë: Unë jam dërguar për të plotësuar moralin më të mirë.
Modestia, trimëria, guximi, besnikëria, fjala e sinqert, mëshira, dashuria, shpirti i ti i spikatu, rëzatoni në gjitho hap të jetës së ti. A i smendon të pëllumëturin e vetës, por për të gjithë njerëzë, Zoti e cilësoj me ajetin kuranor, ti e simbol i moraleve më të lartë. Pejgamberi i Zotit tërhiqte vëmendjen në kryerjen e detyrave shoqërore, shumë të rëndësishme ndaj zemrave të thyera në shoqëri. Në botën e sotme të qytetërimit teknik, ku vetmia dhe tjetërsimi janë bërë dukuri pothuajse normale, njerëzit kanë gjithnjë më pak kohë e vullnet për t'i dëgjuar hallet e tjetrit. Vrapimi pas komës, paras, komës, karrierës i ka larguar nga njeri tjetri, i ka bërë gjithnjë më të pandjeshëm. Rrjedhim është njeriu ka ardhur në situatë të flasë me vetë. Në këtë mes i dërguarit i Zotit këshillon: shtëpia më e mirë është shtëpia ku jetimi trajtohet mirë. Shtëpia më e keqe është shtëpia ku jetimi trajtohet keq. E sa por fqinjin tregonte shumë kujdes se thoshte Gjebraili me porositë gjithmonë të ruaj të drejtën e fqinjit. Në xhenet nuk mund të hyj ai nga e keqja e cilët nuk kanë qenë kur syr fqinjet e tij. Bujaria e pejgamberit Muhammed a.s. ishte e pa arritshme. Gjatë gjithë jetës, goja e ti si tha jo, dikuj që i apati shtrirë dorë. A i këshillon të shokët të solisin me këtë vërtu të lartë e fisnik dhe ju thashtë. Ndaje bukën tënde me atë që ka uri. Ndera musafirin e futin në shtëpi atë që s'ka strejt. Sikur se e pastron ujë i zjarin, ashtu i pastron edhe lëmosha më kate tonë. Në xhenet do të hyjë vetëm i mëshirshëm. Kush nuk i mëshiron njerëzit, atë nuk e mëshiron Allahun. Kush u flis dhe këshillonte i dërguari Allahut në kohën kur kodet etike, zakonet dhe rregullat që u zhvilluan gjatë shekujve nga të dërguarit e hershëm ishin shkërfillur dhe injoruar, ndërsa vendin e tyre e kishin dhënë shturra e dekomposimit, gjendja morale e degraduar. Kaosi i përqarjes dhe brutaliteti kishte mbërthyer të botë. Ato pak rrezë të fesë të profetit Musa dhe Isa a.s. që kishin mbetur, gati ishin shuar dhe si bënin do të ballë gjendjes kaotike për ta kthyer njerëzimin në rrugën e drejtësisë, paqes, dinjitetit njerëzor dhe moral. Mendimin e Allahut Muhammedi a.s. arriti të transformojnë një shoqëri me idolatrinë e tyre ishte shumë larg Zotit në një shoqëri që i mbështetet vetëm Zotit me përulje e devotshmërisë. Bëri një shoqëri të drejtë, të përgjithshme në kryerjen e detyrës, të guximshme, të lidhur ngushtë me një vllazëri të qëndrueshme moralisht dhe ekonomikisht, ku të gjithë ishin të barabartë. Këtë bëri brenda një periudhe të shkurtur për rreth 2 dekade. Tipari dallues më i qëndrueshëm dhe më i rëndësishëm i Muhamedit alayhis salam është universaliteti i tij dhe fesë islame. Pejgamberët e mëparshëm ishin kryesisht për popull dhe vend të caktuar dhe për një periudhë kohore të caktuar. Nga se kushtet e jetës ishin të atilla, e Muhamedi a.s. është i dërguar për gjithë popujt, për gjitha kohët, për çdo vend. Tërhiqet të mendje se pejgamberi ynë është dërguar me detyrë për të paralajmëruar gjithë njerëzimin. Ne nuk të dërguam ty ndryshe vetëm se për gjithë njerëzit, mysh dhe dhënës dhe tërheqës i vërejtjes, për shumica e njerëzve nuk e dinë. Duke u mbështetur në formimin e shoqërisë dhe të vllazërisë mbi bazat kuranore, Muhammed a.s. që i pari që luftoj racizmin me tërë energjin, së mundje kjo që po e brejnë botën e sëtën. Këtë e dëshmojnë shumë ajetet të Kuranit dhe hadithet të Muhammed a.s. Pa që a Zotit qotë mbi hadë. Në haqin të janë të mirës i u drejtua njerëzme me këto fjarë. O njerëz, Zoti juaj është një, babaj i juaj është një, të gjithë jeni të Ademit dhe Ademi është nga dhe. Nuk ka vlerësim për Arabin bi jo Arabin, as për të badurin, mbi të bardhin për të zilë, përveç se me dëvërshmëri. Ky hadith përfshin një kuptim të përgjithshëm dhe është i përshtatshëm për gjithë njerëzit, pasi Zoti i gjithëve është një. E po kështu edhe babaj i tyre është një, ndaj kush nuk mund të ketë përparësi mes tyre pos me dëvërshmëri. Këtë e mbështet fjale Allahut: o ju njerëz, vërtet ne ju krijuam juve për një mashkulli dhe një femre, ju bëm popuj e fisë që të njiheni ndërmjet vete, e s'ka dyshim se te Allahu më i ndershmi ndër ju është ai që më tepër është i ruajtur nga të këqija. Zgjuarësia e Muhamedit a.s. në planin mendor e logjik është e paarritshme dhe për t'u admiruar, sidomos kur shohim se në që mënyrë zotron zemrën e iniciatorit i cili është i gatshëm të bëjë keq, por me dëgjimin e disa këshillave morale nga i dërguari heq dorë,
dhe jo vetëm se hesh dorë nga e keqja, por edhe e kupton se këtë duhet ta bëj edhe në qoftë se askush nuk e detyron. Dhe duhet sepse e kupton se mund të bëj edhe mirë edhe keq, dhe se humaniteti i tij qëndron pikërisht në faktin se mund të bëj mirë. Ja dhe një rast se qita i dërguri Allah njëri që e malkoj t'i këtë që pinte dhe e kishin sjell për të sotën herë para pejgamberit. Personin që pinte dikush e malkoj, Allahu e malkoj. Sa e sa herë po paraqitet para pejgamberit në gjendjen e këtij, i dërguari Allah Muhammedi a.s. i tërhoqi vërejtin ati që po e malkonte me fjalët, mos i u bëj krah djallit kundër vllahut tënd. Në një tjetër vend transmetohet të këtë thënë: mos malko se ai e do Allahun dhe të dërguarin. Ndoshta e mira e saj qëndron në faktin se një këshill e tillë ka gjetur një mesatare në ndjenjen e shpresës dhe të frikës, duke mos i bërë njerëzit shpresë humbur, pasi Allahu thot vetëm populli jo besimtar e humb shpresën në Allah. Kjo metodë e tillë ka një domethënie shumë të thellë më të gjerë, por ne këtu po mjaftojmë vetëm për të parë si veprante pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam në rastet e tilla. Dhe në shëndjeni e butësir dhe në kuptimit e karakterizante e personalitetin e ti. A i ishte i turpëshëm e thështë. Ndjeni e turpit të rjedhë nga besimi dhe njeri që ka ndjeni e turpit është në gjenet, kurse faturpsia vjetë prej zemrës të ngurët ashpër dhe njerëzit me zemrë të tilë janë në gjenet. Gjithashtu ndjeni e turpit dhe besimi janë bashkë, po shkoj njeri shkon edhe tjetër. Kur të gjonë të ndonjë fjallë të papëlqyëshme, nuk thësht të gjë, veç se këtyra ja reflekton të ndjenja. Prandaj njerëzit për në ti përpiqeshin të tregohen të kujdesshëm në fjallë, lëvizje. Pran, njerëzve kalon të nga dalë e me busqeshtje. Profeti nuk qeshte më të madhe, por vetëm busqeshtje. Njeri mund të bëhet edhe mbret dhe rojtar fushën, por edhe mbreti dhe rojtari fushës vazhdojnë të kejnë një pikë të përbashkët të jenë njerëz. Shokët e ti i tregojnë se një ditë i erdhi Muhammedit al-Islam një njëri dhe nga impresionimi për para ti dridhe i si porte. Pejgamberi Allahut e qetësoj duke i thënë: mos ti friko Allah, se edhe unë ashtu si ti jam një njëri, nëna e të cilit kanë grënë bukë thatë. Shpesher, ata që vinin për herë të parë në paltore, nuk e njihnin dot kush ishte profeti. Ata mundoheshin të të dallonin vetëm si pas sjelljeve të ashabëve të ti, ose kur ai fillonte të fliste. Respekton të dhe jetë të vendin e veç do njëri. Kush i kërkon të ndo një nevoj, nuk ja refuzon të dhe ishte shumë modest në bisedë. E me gjithë këto virtyte të pejgamberit, a i mbetit njëri e në atë një moment kult apo relativ i Zotit me thënjët kuranore thuaj, unë jam vetëm njëri, si kurse edhe ju, mua më shpallet se vetëm një Zot është Zot i juaj. Gjdo kush mund të jetë rob i dikujt dhe mund të bërë një kular në zverk për llogaritë të tij. Kurse Muhammedi a.s. fillim e fund, gjithë një rob i Zotit ka qenë. Në asnjë periudhë, në asnjë faqe të jetës së tij, s'ka ndodhur ai që ti përulet kujt pos Allahu xhalla shanu. Pozita e tij prej robit të Zotit është ndër karakteristikat esenciale të tij. Duke e theksuar pozitën e tij prej robit, Zoti thot kështu në Kur'an: dhe kur i ngriti robi i Allahut për të adhuruar atë, ata, gjinët dhe i lutarët, u sulën kush e kush për ta parë më mirë. Ishin këto karakteristika dalluese, argumentet e qarta, arsyet e pamohushme, që e shquanin se çdo fjalë e tij ishte reformiste në të gjitha aspektet, se ky njeri me emrin Muhammed, i dërguari i fundit i Allahut për të udhëzuar njerëzimin në rrugën e besimit të vërtet, adhurimit, marrëdhënieve reciproke, për të krijuar vlera të larta njerëzore dhe për të angazhuar për arritjen e kënaqësisë në të dy botra, meriton respekt, dëgjueshmëri dhe për ne të jetë shembulli konkret i modelit më të lartë, si thot Zoti xhallahu në Kur'an: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ju në pejgamberin Allahut keni shembullin më të mirë. Ndaj të pranëshëm të nderuar, ndjehemi krenar që jemi pjesar të umetit të tij dhe që ndjekim shembullin e tij. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Falenderojmë Zotria Gjini Hysenin. Tani do të ndiqni me lutë interpretuar nga Nejat Sadiku. Ala Rasulina salawat. Emin azem mërni veç
Peygamber Mustafa'm, nat miracı tune seti çüç yankan. Cise din miracı tu eslak edyal, asaynatı cerasulin çevkadan. Natana ya nasa ki hade, natama de ayanati şan mece. Me hadise ber asna taşrebu, Mustafa ya şbit mihane saşalu. Emr ibami cebraini zatina, şkon cennet ve Cebrail'in cennet köy tacı nemer ve zyadine bırak şu mütebem. Şun buna kafatı cifine han ve panya ve çişta ve cifatyan. Lot partire shumish kashin payanda, sa shundeche mushkanit yu kishin fa. Fa buraku Jebrailit nazleman, ashi chare dieva nye zaman. O Muhammed, aşikâre kuşede can, ayat bir yecid kuytemenen ya bir an. Pomos muşa ummete meufak yek, care vesin yuk ice yun veş mevdek. Cebrail'i saburak saburak müdesesen ve muradin zat-i hak. Cebrail'i sivetin mecil burak zbritin mezkete resulina konak. Fa selam ki te çözatı ya Mustafa'm, ey mübarek hatrit ne cesefam. Fa leke neyse sıfırsa kandamel, aşi çare letmeşe ay muhavet. Cismela çeçüm aset presin asem, arşe küş nanat kima presinan. O Cibril fadiye perkız peygamber, şum içmese zot-i Temam ya ey yaşkoyma Mustafa'm, tüfat presin tana çiyema cisakam. Brey cenneti tütakuna ne burak, belugati emr bak.
Thank you.
pas këtyre ilahive, ftojmë zotëri Muhammed Zuka dhe përfaqësuesin e shoqatës ndërkombëtare humanitare kulturore nga Stambolli, zotëri Muhammed Ali Yıldırım, që vepron në viti me shpakrytje, që të bëjë shpërndarjen e certifikatave të nxënësve të cilët kanë vijuar mësimet fetare në xhamin e vitis duke bërë Kur'anin Fatme. Arjeta Halimi. Valmira Aziyu. Arlinda Malici. Arberita Emini. Fikrete İsmaili. Albolena Ayeti dhe Ayşe Aslan. Edhe njëherë, duke falënderuar prezencën tuaj të nderuar të pranishëm dhe ju të nderuar musafir, në veçanti forin amerikan që është prezent këtu, ju njoftoj se po e përmbyllim manifestimin ton me lexim nga Kurani familjart nga Xhevat Sadiku. Faleminderit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وتواصوا بالصبر وتواصوا
Thank you.